Një ngjarje pak e këndshme ka ndodhur tek monumenti i mbretit Zog. Një person rreth të 6 ditave, i cili mësojmë se është një ish oficer, ka shkruar parulla të pakuptimta mbi të katërta faqet e monumentit. Lideri i partisë Lëvizja e Legalitetit e Qerem Spahia shpjegoi ngjarjen duke i quajtur një mungesë totale qytetarie, përveç se shkelje të ligjit. Sikur se shikoni, e njëjta gjë ka ndodhur edhe ditën e shtunë me datën 2 shtator, rreth orës 17, ku një person, si duket i pirë, ka ardhur dhe ka shkruar në katër anët e bazamentit ku është vendosur mbreti Zogu i parë. Edhe sot, para një ore, po i njëti person, sigurisht vjen në gjendje të dehur, edhe ka filluar të shkruaj përsëri të njëjtat fjalë që i kishe shkruar edhe me datën 2, por fatmirësisht falë edhe shpejtësisë policisë së shtetit, po edhe policisë bashkisë Tiranës, erdhen dhe e kanë marrë personin dhe shoqëruar në polici. Personi është arrestuar nga policia bashkiake, ndërkohë që po mundohej të rishkruante parullat, pasi ishin fshirë nga bashkia Tiranë.